Pra, dhe dakord, pra po kryeministri shqiptar dhe ai grek takohen fare mirë bashkë, zoti Spaju, ndërsa ai serb me atë kosovar takohen me ndërmjetës. Dhe kjo është shumë mirë që kryeministri shqiptar takohen me kryeministrin grek. Po. Dhe do ishte shumë mirë që edhe kryeministri i Kosovës të takohej me kryeministren e Serbisë. Pse? Sepse Kosova nuk është rrezikuar në kufit e saj. Në kufit e Kosovës, që kur u krijua shteti, u krijua paqen Albin Kurti. Kosova ishte shtet para Albinit, po Kosova nuk ishte shtet para Shqiptarës. Deri ditën që erdi Albinin pushtet, kush i mbrojti kufit? Pse se mori Serbia veriun? Kufit e Kosovës nuk i ka mbrojt Albin Kurti, deri më sot. Kufit e Kosovës i garantojnë komunitetin ndërkombëtar, i garanton NATO, i garanton suporti që kemi brapa, sepse Kosova nuk ka një ushtri të nivelit për të përballuar ushtarakisht Serbin. Pra, janë ala të tanë që e mbrojnë kufit e Kosovës. Dhe rreziku Kosovës i vjen nëse largohet Perëndimi, i cili kur nuk do të largohet. Por, është e pa drejt që të bëhet një luftë imagjinare, duke thënë SBA, Anglia dhe Europa duan coptimin e Kosovës, duke ndihmuar Serbinë. Po pse, nëse këto tre superfuqi, Amerikë, Angli, Europë, mbrokan Serbinë dhe duan t'i japin veriun, kush po e mbron veriun? Po e mbrojnë ata tre policët e Albin Kurtit që u gjunjëzuan para milicisë serbe? Jo. Është turpi i madh. Nëse ata duan për 24 orë, ja marrin veriun Kosovës. Dhe kjo është një mashtrim shumë i madh. Kjo është një fyeri dhe kjo është absolutisht një shpifje për të nxitur mbështetësit e vetvendosjes në politikën antiperëndim. Për të armisuar Kosovën me Perëndimin, thuhet që SBA-ja apo Europa do të coptimin. E dashka coptimin edhe nuk e bëka dot se lejon Albini, po të janë këta janë jo komik, po këta janë më të paftyrët që ekzistojnë, sepse një konflikt që na futën me SBA-n dhe me Anglin, na rrezikon realisht në dhënien e autonomisë dhe ndërtimin e një republike srpska në Kosovë. Dhe kjo duhet shmangur. Pra, duhet dhën pak që do të thot aj sa i garantojmë ne në Shqipëri grekve të drejta, aq t'i garantohen edhe serbëve, pa ju hapur oreksi dhe pa ju lëm pretekst, se kush është preteksti? Në qovë se të regon që i mban me forë, atëhera ta thonë, ne nuk bashkjetojmë dot, dhe do e kemi vatër zjarri gjithmonë, nga konflikti nuk përfitojmë asgjë.